Përshëndetje. Tema për sot në Biologji 11 është popullatat njerëzore. Në rrasë se shikojmë popullsinë e botës në ditët e sotme, vjet re dukuria e shtimit me ritme alarmuese të popullsisë dhe nga matjet demografike të vitit 2011, në botë janë llogaritur rreth 7 miliardë. Rritja e numrit të popullsisë është ende në ritmet e larta dhe shikohet si një prej problemeve ose kërcënimeve kryesore të resurseve në Tokë. Rreth 6000 vjet më parë, popullsia në Tokë ishte 0.2 miliard njerëz. Në ato kohë njerëzit jetonin në komunitete të vogla. Dhe në rast se shikojmë një dukuri që sot është e shqetësuese pra ndikimin e njeriu mbi mjedisin, në ato vite mund të themi që ndikimi i njeriu ka qenë minimal. Edhe pse qysh atëherë kanë marrë fillesën prishja deri diku e disa ekuilibrave, për shkak sepse njerëzit filluan që të kultivonin bimë, të mbarështonin bagëti, të mbështesnin aktivitetin e tyre ose jetesën e tyre tek gjuetia apo mbledhja dhe grumbullimi i ushqimeve. Por, për te kësaj, janë disa faktore të tjera akoma më të rëndësishëm dhe me impact më të lartë tek, le themi, ndikimi i rritjes ose zvogëlimit të numrit të popullsisë. Dhe disa nga më kryesore që mund të përmendim janë mungesa e ushqimit dhe strehimi, të cilat të përkrahura edhe nga sëmundjet apo luftrat, ndikojnë drejt për së drejti mbi vdekshmërinë e lartë në popullatës si dhe jetëgjatësinë e shkurtër të individëve. Këto faktorë ndikojnë negativisht mbi popullatat njerëzore duke sjellë tkurjen e tyre. Arsyet të cilat kanë çuar në një rritje eksponenciale të popullatës njerëzore, sidomos në 300 vitet e kaluara, janë disa, ndër të cilat përmendim. Përmirësimin e buqësisë. Do të thotë se pjesa më e madhe e njerëzve ushqehen më mirë me zhvillimin e buqësisë. Dhe një ushqyerje më e mirë do të thotë edhe mbrojtje më të mirë ose imunitet ndaj sëmundjeve të ndryshme, sidomos të atyre të cilat kanë lidhje me keq ushqyerje. Një faktor tjetër është edhe shëndeti publik, i cili kapur, le të themi, pikun e vet të zhvillimit dhe duke përmirësuar së tepërmi stilin e jetesës, me anën e furnizimit me ujë të pastër të qendrave të banuara, zhvillimin edhe më të shumtë të sistemeve të kullimit dhe të trajtimit të ujrave të zeza, dhe në këtë mënyrë janë ulur ndjeshëm edhe epidemitë, të cilat duhet të sjellim në vëmendje, vite më përpara sillnin një humbje shumë të madhe në njerëz. Një faktor tjetër është edhe kujdesi shëndetësor i përmirësuar. Mjekësia ka arritur një zhvillim të kënaqshëm, duke zjerë, le të themi, edhe substanca apo barna të ndryshme, ndër të cilët përmendim edhe antibiotikun, duke bërë që një numër i madh i sëmundjeve të trajtohen dhe të kurohen, duke ulur kështu edhe vdekshmërinë. Konfliktet dhe luftrat gjithashtu ndikojnë në tkurjen ose në zvogëlimin e popullatave njerëzore. Dhe paksimi i këtyre luftrave çon edhe në rritjen e popullatës. Por arsyet që përmendëm pak më sipër, çfarë efektesh lënë në popullatë? Atëherë, efektet që ne përmendëm janë pikërisht këto. Pikë së pari, kemi rënje të shkallës së vdekshmërisë foshnjore dhe të fëmijëve, që vjen pra si pasojë edhe e përmirësimit të buqësisë, edhe e shëndetit publik, por edhe e kujdesit shëndetësor ose avancimit të mjekësisë. Kemi rënje të shkallës së vdekshmërisë nga urria dhe kequshqyerja. Gjithashtu kemi dhe rritje të jetëgjatësisë, e cila vjen si pasojë e një stili jetese të shëndetshme. Edhe pse shifra 7 miliard banorë në Tokë duket se te kalon kapacitetin e Tokës për të siguruar resurset e nevojshme për të gjitha gjallësat që jetojnë në Tokë, sërish ekziston një farë kontrolli, le të themi, në rritjen e popullatave. Një ndër të cilat mund të përmendëm disa faktorë. E para ashuria.
Në Tokyo, në ditët e sotme dhe në vende të ndryshme, ka vende që janë shumë të zhvilluara, stili i jetesës së të cilave pra është i lartë, por ka dhe vende të varfra të cilat e vuajnë urinë dhe një pjesë e mirë e individëve të këtyre popullatave vdesin nga kequshyerja, nga sëmundje që vijnë nga kequshyera, pra ka në bazë urinë. Epidemitë, pavarësisht zhvillimit të mjekësisë dhe rëndësisës që jepen shëndetit publik, sërish vendet më të varfra kanë mundësi të më të mëdhaja për të prekur nga epidemitë dhe për të patur edhe në këto raste humbje të mëdha në njerëz. Një faktor tjetër mbeten ato që ndryshe i quajmë si fatkeqësi natyrore, ku futen përmbytje, cunamet, tërmetet e kështu me radhë. Edhe këto përbëjnë sot një potencial të favorshëm i cili sjell një numër të madh vdekjesh në individët, sidomos me prishjen e ekuilibrave në natyrë ose me le të themi ngrohjen globale, këto dukuri natyrore janë shtuar së tepërmi. Luftrat. Siç e përmendëm edhe më përpara, luftrat gjithmonë sjellin humbje në jetë të njerëzish. Në ditët e sotme, vatrat në të cilat ka luftra janë të kufizuara, por megjithatë ato kanë edhe humbjet e tyre në njerëz. Kontrolli i lindjeve. Në shumë vende, kryesisht pra Kina e ka këtë metodë, e ka me ligj ose të përcaktuar lindjen e vetëm një fëmije. Asnjë vend tjetër nuk e ka këtë formë të kontrollit të rritjes së popullatave, por duket se në disa vende të caktuara, pra ashtu siç është Kina, mundet që të japë edhe zgjidhje ose të arritë të mbajë një numër konstant individësh. Por problemet që ka sjellë kjo rritje e numrit të popullsisë janë të shumta në lidhje me natyrën. E para tham që toka nuk ka mundësi të ripërtërijë rezervat e veta nga mbi konsumimi për shkak të numrit të lartë të individëve që jetojnë në Tokyo, dhe një problem tjetër i cili po haset edhe në ditët e sotme, por që pritet edhe të përkeqësohet më shumë në vitet që do pasojnë, është pikërisht menaxhimi i mbetjeve urbane, gjë e cila po reflektohet në ndotje të mjedisit dhe në shtimin e efektit zero. Ky ishte mësimi për ditën e sotme. Ju faleminderit.